Përballja presidenciale, këtë herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga e cila jemi pak ditë larg, një gjë e ka të sigurt sipas analistëve, do të jenë zgjedhje shumë të ngushta në rezultate. Përballja mes demokratit Barak Obama dhe republikanit Mit Romni ka një të përbashkët të madhe. Duhen bindur votuesit e pavendosur dhe mbështetësit përkatës që të shkojnë të votojnë. Debatet televizive, të cilat janë një moment shumë i rëndësishëm për të futur në thesin elektoral votues potencial të pavendosur, kanë nxjerrë superior Barak Obamën, përjashtuar këtu debatin e parë ku dominimi i Mit Romnit ishte më i madh. Obama mori vlerësime për performancën pozitive në debatin e tretë për politikën e jashtme. Për Obamën, të gjitha paratë e mbetura në këtë fazë finale të zgjedhjeve do të përdoren në Nevada dhe Florida për reklamat në gjuhën spanjolle, si dhe në Iowa dhe Ohio për të pasur më shumë staf në terren, si dhe në Google dhe Facebook për më shumë mesazhe të targetuara me kujdes. Synimi është të shënjestrohen votuesit e mërzitur apo edhe mbështetësit e demoralizuar. Pjesa më e madhe e fushatës pritet të përqendrohet në 10 ashtu quajturat shtetet lëkundura, ku anketat sugjerojnë se as Obama dhe as Romney nuk kanë siguruar shumicën në mesin e votuesve të mundshëm. Në këto shtete hyn Ohio, Florida, Carolina e Veriut, Virginia, Iowa dhe Nevada. Për momentin, agenda elektorale e Obamës është e pezulluar në Florida dhe Virginia për shkak të uraganit Sandy, deklasifikuar tashmë si një ciklon post-tropikal, i cili bëri që të shpalli dhe gjendja e katastrofës në New York. Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion. Kemi hyrë në javën e fundit të zgjedhjeve presidenciale amerikane, kemi hyrë në javën e fundit e cila në një farë mënyrë do të duket se do të përcaktojë se kush është kandidati më i favorizuar, megjithëse kjo garë midis dy konkurentëve kryesorë, republikanit Mit Romni dhe demokratit Barak Obama, presidentin në detyrë Shtetet Bashkuara të Amerikës, presidentit në fuqi të Shtetet Bashkuara të Amerikës, duket se është një nga garat më të ngushta të historisë amerikane që prej vitit 2000, kur dy kandidatët e atëhershëm, Al Gore dhe George W. Bush, u përplasën në një palë zgjedhje të cilat shkuan ose u zgjatën përgjatë 3 javë për të vendosur përfundimisht nga gjykata amerikane. Dhe gara e këtij vitit, paktën sipas sondazheve paraprake, ne do të tregojmë një pjesë prej tyre në vijim të emisionit, është mjaft e afërt, por njëkohësisht dhe shumë e ndezur. Po cili do të jetë njeriu që do drejtojë Shtetet Bashkuara të Amerikës që nga janari i vitit ardhshëm, por që do të zgjidhet në 6 nëntor të këtij viti? Cili do jetë ai njeri i cili, siç thoshte The Economist, do të ketë punën më të rëndësishme të globit, por jo më të paguar të globit? Pra cili do të jetë njeriu i cili vendos jo vetëm për fatet e Shtetet Bashkuara të Amerikës, por në një farë mënyrë apo tjetrën për fatet e të gjithë globit, sepse po ashtu siç nënvizon shtypi ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe qytetarët amerikanë votojnë jo vetëm për presidentin e tyre, por një president që duhet kujdeset për shumë vatra të tjera të nxehta në botë. Për këtë debat unë kam ftuar sot 6 persona që do të flasin nga këndvështrimi shqiptar i zgjedhjeve presidenciale amerikane, si dhe në pjesën e tretë, pra menjëherë mbas 2 pjesëve të para që do të ketë protagonist shqiptar, do të kemi një intervistë rreth 15 minuta me ambasadorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zotin Aleksandar Arvizu, dhe gazetares dhe Sada Metaj, ekskluzivisht për këtë emision dhe për zgjedhjet amerikane nga këndvështrimi i tij. Pra do të jetë një emision me 2 pjesë në studio, një pjesë e tretë është vendosur në zyrën e ambasadorit amerikan, ku flitet po ashtu për këtë fushat elektorale. Për të folur mbi këtë temë, thash unë kam sot 6 të ftuar, duke nisur me zonjën Grida Duma, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonjën Duma. Zonjën Loreta Berhami, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonjën Berhami. Zotin Dashamir Shehi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonjën Shehi. Zotin Erion Veliaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Veliaj. Zotin Ralf Gjoni, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Gjoni. Si dhe zotin Eduard Zaloshnja, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zotin Zaloshnja. Ju lash për në fund, jeni qytetar amerikan, keni votuar apo prisni të votoni? Kam votuar në mungesë. Si votove në mungesë? Do ta vjedhin atë votën që e ke hedhur në mungesë? Nuk vjedhet kollaj. Dhe unë jam rezident i Virginias, në fakt gjatë gjithë kohës që kam jetuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kam qenë në Grini pak zërin studio, po? Njësoj si ambasadori Arvizu, dhe shteti Virginia si lejon rezidentëve të vetë që të votojnë në mungesë. Po mos votojnë në mungesë, ku do votojnë? Në ambasadën e Shtetet Bashkuara? Duhet shkojnë në ambasadën e Shtetet Bashkuara. Ose një konsulat amerikane ku do që Ose një konsulat, por ndryshe nga shtetet tjera ku mund të votosh para datës 6 nëntor. Në Virginia lejohet që të votohet paraprakisht? Jo, gjithë shtetet e lejojnë, por në shtetet tjera voton aktualisht siç votojnë ditën e votimit, kurse Virginia nuk të jep këtë mundësi që të votosh aktualisht, por plotson votën, futet në një zarf, ai zarf mbahet i mbyllur deri ditën e votimit. Ku e ke lënë këtë zarfin? Në zyrat e shtetit Virginias.
Votove atje, apo e nise që këtu? Isha atje, personalisht. Isha atje personalisht, dhe ata t'japin mundësin që të shkosh, thuash që s'do jem Vota është prezent. fshet tonë, megjithatë ti edhe mund ta tregosh tu votën, se nuk ndron gjë në politikën amerikane. Se kam problem. Këtë vit kam votuar për Obamën, para 4 vjetësh isha kundër Obamës, isha me John McCain. Para 4 vjetësh ke votuar John McCain. Po. Të dyja zgjedhjet i pas ke bërë kështu çuditshme. Jo, Se këtë vit mund të kishe më shumë arsye të votoje kundër Obamës dhe në 2008 kishit më shumë arsye për të votuar pro Obamës. John McCain e kam ndjekur që në vitin 92, më zhdukur nga gjithë politikanët amerikanë që kam ndjekur, më zhdukur me të vërtet njeriu që fjala që thot është ajo që mendon dhe ajo që vepron. Por tani të rezultoi që e mban dhe Obama derisa ke votuar për Obama. Jo, puna është se Romni më duket që është e kundërta e John McCainit. Është tamam antipodi John McCainit. Ka përborë thot çdo gjë vetëm të zgjidhet. Vetëm të zgjidhet. Kjo gjë s'm ka pëlqyer. Ka qenë guvernator i suksesshëm apo jo në Massachusetts? Ka qenë shumë i suksesshëm. Politikat që ka ndjekur kur ka qenë guvernator i Massachusetts, faktikisht tani po i kundërshton sepse ato politika i ndjek Obama. Në fakt të dy kandidatët, sepse pjesa kryesore ku ne do fokusohemi është politika jashtme, zhvilluan një debat mjaft interesant politikës jashtme që thuaj që u dominua më shumë nga Obama, ku përmend 47 herë fjala Iran, 34 herë fjala Izrael, 32 herë fjala Kin, 1 herë fjala Europë dhe 1 herë fjala Indi. Këto ishin pak a shumë fjalët më të përdorura, pa llogaritur Sirin, që po ashtu ishte ndër pjesët e diskutueshme sipas statistikave. Zoti Shehi, ju i keni ndjekur zgjedhjet amerikane që prej cilit vit? Që kam qenë 15 vjetë. 15 vjetë si ndisha atëherë? S'kisha as internet, as sondazhe, as... Kishte për bukurit, edhe në atë kohë. Kishte? Kishte radio, kishte raj. Kush kishte dëshirë për të informu për politikë? Në cila ka qenë fushata e parë elektorale amerikane që keni ndjekur? Tash i bie që tjetë kur e vitit 72. Do me thënë, 68 maroj mandati i Kennedy. Nixoni kundër me governit. E para dhe me thonë është e Nixonit. Pasaj, nga Nixonit që Nixoni dytë, që Watergate-it erdi Fordi dhe pasaj hymë në... I vetëmi president që s'është zgjedhur kur? Në hymë kohën moderne, po i quajmë, do me thonë, që nga vitet 80 dhe mbrapa pasaj... Për kë ke qenë më simpatizant? Shiko të shimë, me thënë, edhe unë gjykoj që duhet, jo duhet jenë, se s'kemi drejtë në të vërtetës ne, por që të gjithë shqiptarët, duhet të shkëpusin këtë idenë e tifozlikut politik që kemi dhe ne përkthejmë këtu të majtën shqiptarë me demokratët e Amerika. Me cilët gjithë dhe me thënë, ne i farë mënyre, ne në Amerikë do të shkojmë, unë kam shku gjithë një të ndjekë personajën, me thënë drejtë. Një sepse zgjedhja ideja që këto janë të majtë e këto djatët nuk funksionohet. Plus që Shqipëria nuk ka këtë luks të përzgjedhi krahun për atje, sepse ku çdo gjë tjetër atje në zyrë të bardhë, dhe me thënë, për ne është gjithmonë po barabartë i rëndësishëm dhe historia jo nga gjene tillë për shembull që ka pas raste siç ndodhi për shembull me Clintonin po e quajmë që ishte demokrat, bombardimet Kosova që sot është kështu që ne nuk mund të bëjmë dallim. Ne nuk kemi luksin për gjykuar majtën dhe djathën amerikane. Ne si individ kemi luksin të gjykojmë personazhet, dikush është më intelektual, dikush më pak intelektual. Cili ka qenë presidenti që ju ka bërë më shumë brez? Presidenti amerikan. Që padyshim më i zoti dhe më brillanti, ndaç në speech, ndaç edhe në gjykime ka qenë Clinton. Clintoni. Padyshim që po të vazhdo të kishe drejta në Amerikë, të vazhdo të rizgjilte, jam i sigurt që do rizgjilte edhe një dyert tjera. Për te aventurave tjetës personale dhe qëtëm, Clintoni ishin gati të ndryshonin kushtetutën, Clintoni e mushte me të gjithë dimensionin edhe njerëzore, edhe humane, e mbushte të karriket e madhe të zyrës së valje. Te kjo e fundit, kë simpatizon më shumë? Cilin? Tash, sigurisht që Obama, se ka pas dhe shans tjetër, se ka pas 4 vjetës, për të faqë shumë nga idetë e veta, sigurisht është një personazh. Dhe është më i njohur për ju, Romni besoj se kemi ndjekur. Në vetvete, Obama është një personazh simpatik, në ç'kuptim. Është i pari afroamerikan që bëhet president, do të thonë tregon që përveç mesatarësh politikës amerikane, ka edhe i koeficient tjetër, ka edhe i valencë tjetër, do të thonë personale ta quajmë, sepse një zezak që mbrika gjithë shumë, kuptoti tregon që kanë. Pritshmëria e Obamës në 2008. Sigurisht që shumë gjëra unë kisha pritur të më thënë që të paktën disa nga temat e mëdha ndërkombëtare do të kishin gjetë një zgjidhje. Sepse në fakt votat u morën dhe për këtë punë dhe ideja ishte që ky atriti i madh që ka Amerika sot me një pjesë të botës,
të botës së ndryshme nga Amerika. Edhe unë mendoja që Obama do të shërbete si një lloj, të them, një graso ndërkombëtare që do të bënte të lëvizshin ingranazhi i madh. Jeni zgënjur? Në fakt, jo, ka pas elemente shumë pozitive, por shembull tërheqja nga Iraku, pothuajse ka mbaruar. Pranvera arabe. Pranvera arabe sigurisht ka pas edhe kjo një lloj shtytje nga Obama. Sigurisht personazhi vetvete ka inspiruar shumë lëvizje të këtyre komuniteteve. Por unë mendoja që për shembull kjo temë që ka mbet përjetësisht si gojë, domethënë, në marrëdhënie ndërkombëtare, çështja Izraelit dhe Palestinës do kishim një lloj përcjellje tjetër, domethënë. Në fakt ajo ka vazhduar të jetë tradicionale, klasike amerikane, raporti i amerikanëve me brejtë dhe raporti i amerikanëve me këtë pjesë të botës arabe. Pjesë të tjera të botës, domethënë kjo është temë pafund. Mbetemi njerë këtu që po të shpërndajmë kohën. Erion, Obamën apo Romnin? Po mas 4 vjetësh, jetë Obamën e parë që e mbaje këtu si sistem. Shiko, sigurisht që kur ke fushatën e parë dhe je ai që sfidon pushtetin, sigurisht i rrit shumë pritshmëritë, të cilat duhet i menaxhosh në momentin që je në pushtet dhe dashi ka drejt. Përballjen e parë kandidati e ka me vetvet. Ka rritur pritshmëritë e publikut në atë nivel që duhet tregojë se sa i aftësh që të implementojë. Sigurisht nuk ndihmohet nga fakti që nuk ke një shumicë absolute për të kaluar reforma. Presidenti parë që nga George Bushin në 92-shin që e vën rrezik, pra e ka një distancë shumë të vogël nga konkurrenti i tij. Po është shumë e rëndësishme që të sqarojmë që në fillim që zgjedhjet në Amerikë kanë një tipar shumë të veçantë, që nuk janë zgjedhje me votë popullore, por kanë një sistem i cili kërkon një kolegj zgjedhor të 50 shtetet. Kjo do të thotë që dhe fushata, në fakt edhe fushata në Shqipëri me gjas do fillojë të ngjajë. Pra, do të fillojnë betejat e mëdha në qarqe ose siç ndodh në Amerikë në shtete ku diferencat janë të vogla dhe quhen qarqe ose shtetet betejës. Si thoshte CNN sot, asnjë republikan s'ka fituar, nuk ka shkuar shpinë e bardhë pa Ohio-n. Kështu që nëse shikon, asnjë president, jo republikan. As demokrat. Republikan kanë mbështetjen që ishte ide, mund të jetë kështu. Kjo do të thotë që edhe betejë që po zhvillohet nuk është detyrimisht për të impresionuar gjithë kombin, se gjasat janë që Romni thellohet akoma më shumë në Tennessee, në Alabama, në Arkansas. Pra në votë popullore është përpara Romni, në votë kolegjesh është përpara Obama, po e shpjegojmë. Kemi hyrë në një fazë ku debati po i ngjan më shumë një lojë shau dhe luhet për ato pak interesa, siç janë punët e fabrikës së Jeepit dhe të Chryslerit në Ohio, në Michigan që shkojnë Kinë, dhe në tema që edhe në politikën e jashtme janë shumë specifike për punëtorin dhe taksapaguesin amerikan. Por debati politikës së jashtme ishte më i pashikuar, domethënë më i dobti në shikueshmëri krahasuar me dy debate të tjera. Kishte 6 milion shikues. Megjithatë, ndoshta 10 milion. Jo 6 milion. Ai politikës së jashtme ishte më i dobti për këtë arsye, se kishte shumë pak shikues. Megjithatë, shumë interesante për ata që jetojnë jashtë Amerikës për të parë debatin e politikës së jashtme. Ajo që shumë njerëz gjykojnë që sot bota nën Obamën është më e paqë se bota e republikanëve. Po sigurisht kur industria mjafton të shikosh grupet e donatorëve që janë pas secilit kandidat. Nëse shikon që industria e prodhuesve të armëve financon në mënyrë eksponenciale më shumë kandidatin republikan, të lë të kuptosh se kush konsiderohet kandidati i luftës. Pra mendoni që bota sot me Obamën është më e paqë dhe më... Unë besoj që shprehje e tipit Rusia është armiku ynë kryesor, kundërshtari ynë kryesor gjeopolitik, që ditën e parë do shikojmë marrëdhënien tonë ekonomike me Kinën dhe opsioni nuklear për Iranin, sigurisht është një lloj retorike që nuk i jep botës arsye të shpresojmë paqe. Dhe ndoshta për krah shumë ose ngro krahët e atyre donatorëve që janë nga industria e luftës. Po të shikosh, kemi një zhvendosje... Bushi me këto deklarata u zgjodh me numrin më të madh të votave që amerikanët kishin dhënë ndonjëherë në 2004. U zgjodh në një kohë ku sa kishin rënë 2 kullat dhe ku Osama Bin Laden ishte akoma i pa kapur. Si numër votash total. Sot jetojmë në një botë pa Bin Laden, fal kësaj presidencë, e cila zgjodhi më shumë përfshirje strategjike për target e terroriste, se sa shpalljen e luftës së popullatave të tëra. Kjo do të thotë që industritë amerikane janë gjithashtu shumë të përfshira në fushat. Jo, mbetemi deri këtu. Pra përzgjedhja juaj është Obama. Absolutisht. Grida, cila është preferenca? Po, diskutimi për zgjedhjet ka 3 dimensione, për logjikën time. Zakonisht kur ka një garë, njeriu bëhet me njërën palë. S'ka rëndësi për çfarë arsye, nga njëra arsyeja është Po, ti e do rezultatin që në fillim. Jo, s'ka rëndësi, jo, po them cili
Së pari njerë, duke shtruar çështjen, unë mendoj që shtrimi i parë i problemit është lideri dhe personaliteti i liderit, çka i referohen edhe debatet edhe bërja ligjërimeve publike etj. Etj. Në logjikën e personalitetit liderit, unë jam me Obamën. Domethënë, vendosem në mbështetje të atij lloji personaliteti i cili është konfident. Obama, duke qenë afroamerikan, duke qenë shumë i paragjykuar kur hyri në kandidim momentin e parë, arriti të sfidonte të gjitha paragjykimet dhe pasgjykimet për të, nëse ishte i mjaftueshëm për të qenë një lider apo jo, pra një lider, një presidencë amerikane. Madje edhe në debatin e parë, që thohet Romni apo Obama dhe shumica individëve thonë Romni, unë kam përshtypjen që është një përshtypje ose diferencë psikologjike e ngjarjes, sepse Romni deri në atë moment ishte tmerrsisht larg, po themi, figurës Obamës, dhe kur hyn në debat në momentin e parë, shikon që ka një program të vetin, i cili në një farë mënyrë ka shumë adrenalin dhe i përgjigjet disa çështjeve kryesore që Obama ka lënë pas zgjidhur. Ishte shumë konkret në debatin e parë. Po ka dhe adrenalin është pozitivist. Dhe në debatin e politikës jashtme kur supozohej që nuk ka njohjen e Obamës, prapë ishte i prerë, nuk ishte. Pra është edhe ka disa gjëra që ne do të diskutojmë gjatë emisionit, çfarë nuk kishte ai objektive. Megjithatë, Obama është konfident. Obama të inspiron mënyra e tij shumë jo teatrale, domethënë me një lloj fismërie e ligjërimit, mënyra e tij shumë e thjesht po njëkohësisht dhe sofistikuar se si ai drejtohet audiencës. Për mua, në termat personalitetit, Obama është një lider matur. Për sa i përket pastaj logjikës së dy dimensioneve tjera, programit që paraqesin, asaj që paraqesin, se çdo bëjnë pastaj është një diskutim pas 4 vitesh që thua ti, mund ta diskutojmë. Programit brenda Amerikës dhe Amerikës si fuqi globale, kam përshtypjen që Obama ka dështuar në këto dy dimensione në majoritet. Ka dështuar? Po, ka dështuar. Nuk është Amerika, vërtet është bota më e paqët, po Amerika me fuqinë, me rolin e vet të liderit global, sot vuan shumë nga ajo që dikur, dhe Amerika që sot pra ka humbur nga leadershipi global? Absolutisht po. Dhe Amerika që sot nuk konsideron dot çështjet europiane, që nuk konsideron dot krizat financiare, Amerika që gjendet pas 4 vitesh me të njëjtin deficit të borxhit të jashtëm, sidomos për shkak të mos menaxhimit marrëdhënieve me Kinën nga pikpamja ekonomike, ka humbur shumë pikë nga të qenurit superfuqi në raport me çka qen. Në këtë kuptim, unë do të isha me Romnin për sa i përket logjikës programore. A kemi besimin që Romni është ai që thot? Se mban fjalën thot Zaloshnja. Ashtu thot Zaloshnja, ashtu thon disa. Të del fjala apo jo? Unë nuk e di, s'kam pa, që nga 92 që këte unë s'kam pa në politikan në Amerikë, që të ndroj pozicionet, mbaj pozicionet, ka që kundërta me vetën e ti, njërë kështu, njërë kështu. Pra, besueshmëria e fjalëve ti, për te ndërhyrjes, është e tillë, jo vetëm nga ne, por është e lexuar deri diku e turbullt, e dyshimt. Megjithatë, për sa i përket çfarë përfaqësojnë filozofitë e dy programeve, për mua unë kam përshtypjen që Amerika ka nevojë për një program si të Romnit. A ka nevojë për Romnin që ta realizojë? Program ekonomik apo program leadershipi botëror? Program ekonomik. Ekonomik. Absolutisht. Ralf? Unë jam dakord me zotin Shehi që ne nuk mund të marrim anë majtas djathtas. Mos e shim majtas djathtas, shive si garë dy njerëz. Kur garojnë edhe kur vrapojnë dy njerëz, ti bësh me njërin. Dua ta lidh pastaj nga zoti Shehi tek Zaloshnja. Përse nuk mund të marrim anë dhe përse Romni ka një lloj imazhi sikur nuk e mban fjalën ose sikur është i pavendosur. Unë mendoj se Romni ndoshta është më demokrati i republikanëve, është një nga kandidatët më të moderuar do të thoja të Partisë Republikane, duke pas parasysh se kur ai ishte guvernatori i Massachusettsit, ishte i pari guvernator që aplikoi sistemin e shëndetësisë shumë të ngjashëm me Obamacare-in e sotëm me cilin mburret kampi Obamës. Gjithashtu ai ka qenë një guvernator i cili ka qenë pro shumë rezolutave edhe për nga ana sociale, shumë afër Obamës, por për të fituar atë anë ndoshta radikale ose të tepër djathtë të republikanëve dhe për të fituar pra mbështetjen e Partisë Republikane për të fituar nominimin e tyre për garën presidenciale, Romnit i është dashur, pra ka qenë i detyruar për arsye fushate që të ndrojë disa nga pozicionet e tij. Kështu që kjo është e kuptueshme përse Romni ka krijuar një lloj imazhi jo stabil të paqartë. Unë do të isha më tepër me kampin e Obamës, sepse Obama e ka nisur një rrugtim. Ka pasur disa vështirësi financiare, kushdo që t'ishte presidenti i Amerikës këto 4 vjet fundit në këtë krizë globale, e cila pritet që të vazhdojë ndoshta edhe 4-5 vjet tjerë. Do të ishte president dhe kryeministër në botë këto 4 vjet. Kushdo që t'ishte, po sidomos në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do kishte vështirësi të jashtëzakonshme.
Pyetja, dhe këtu e lidh me logjikën e Gridës, dhe kjo është ndoshta logjika më e rëndësishme për Shtetet Bashkuara të Amerikës, është ana ekonomike. Pyetja është e tillë, a do të ishte Amerika një vend më i fortë ekonomikisht dhe rrjedhimisht edhe bota me Romnin apo me Obamën? Me Romnin apo me Obamën? Unë mendoj se Romni ka disa ide shumë pozitive, sidomos për sa i përket taksimit. Po. Por nuk jam i sigurt ende dhe edhe vetë Amerikanët nuk janë ende të sigurt nëse Romni do të ishte figura më e mirë për ta aplikuar programin e tij. A do të ishte bota më e fortë me Obamën? Kjo varet, unë mendoj, jo vetëm nga Obama apo nga Romni, por varet nga ecuria e krizës globale, e cila është shumë herë më e fortë. Ka qenë republikanët më të prerë apo më pak të prerë në leadershipin amerikan? Unë mendoj se Romni ka, me fjalë, kam një lloj simpatie personale për Romnin, sepse është i patestuar, i paprovuar dhe më vjen ndjen një lloj keqardhje për Romnin, sepse ka disa ide të mira që duhen aplikuar në Amerikë. Mos të keq fare, se këtu nuk shkojmë deri te keqardhja, puna është vetëm tek simpatia. Por doja të thoja që fakti që këta dy kandidat janë kaq afër njëri tjetrit tregon që edhe vetë Amerika është e pavendosur. Do të pyes më pas stili, se kam dhe sondazhet, që nga ky moment mund votonin faqen tonë opinion tvklan, është një votim midis Barak Obamës dhe Mit Romni. Zbritet pak ta shoh poshtë sa është Romni, që nga shumë larg diferenca. Mund votoni që nga këtë moment pra është shpallur një sondazh, ose është vendosur një sondazh Barak Obama apo Mit Romni, cila është simpatia juaj personale, keni drejtën të klikoni. Loreta, cilin nga dy kandidatët preferon më tepër? Atëherë, unë do lidhesha me arsyetimin që bëri Grida. Po ta shohim nga pikpamja e politikës së jashtme, ndoshta do na interesonte, ose si evropian do ishim më të interesuar me një president që ka një retorik më agresive ndaj... Por Europa ishte kundër George Bushit që e kishte këtë retorik agresive. Pra, do ishim të interesuar, do ishim pro-Obamës, pikërisht. Sepse na intereson dikush që ta mbaj Izraelin paka shumë të qetë, që jo detyrimisht shkojnë luftë me Iranin, sepse është në pragun ton. Por, unë mendoj që problemi i zgjedhjeve si vjetë, dhe nuk jam e vetmja që e them, do me thënë media në mënyrë gjërësisht këtë gjë ka thënë, këto do jenë zgjedhje ekonomike. Amerikanët do vendosin... Zgjedhje amerikane dhe zgjedhje ekonomike do jetë ekonomike. Po. Dhe mendoj që në një farë mënyrë ka rëndësi dhe për ne. Obama në këto 4 vite u mundua të bënte paka shumë ato që deklaroi, që ishte do ristimulonte ekonominë, u gjendë në një krizë shumë të rëndësishme, ndoshta më e madhja mbas viteve 1929, dhe bëri disa ndërhyrje në ekonomi. Këto ndërhyrje kanë qenë nga më të rëndësishme nga New Deal-i, faktikisht. Dhe sollën një frym të re në Amerikë. Një pjesë amerikanëve tani, dhe është arsyeja për cilën Romni është kaq afër një presidenti ende në detyrë, është që Amerikanët janë dyshues ndaj këtyre politikave. Ndërhyrja e shtetit në ekonomi është rritur në mënyrë të jashtëzakonshme. Borxhi publik është 16 trilion, deficiti është 1 trilion. Obama për të ulur këtë deficit ka një plan 10 vjeçar, pret ende, do me thënë, ka në planet e tij të rrisë taksat mbi të pasurit dhe të taksoj dividendet me 40%, do me thënë, janë disa politika që në vend që të themi, tashmë që ekonomia doli nga recesioni, të rikthehet në atë që ka qenë tradita amerikane, po vazhdon drejt diçka që do thoja ngjan shumë Evropës. Kjo është pikpyetja që vendoset bëj Obama në këtë rast? Për mua po, për mua personalisht, dhe po të shohim Midwesti, që është një nga krahinat më përfaqësuese të shteteve të lëkundura, ka goxha shtete të lëkundura, është shumë e çuditshme pse të ketë shtetet të lëkundura aty. Fundit, Obama i shpëtoi industrinë e makinave. U dha këtyre njerëzve që është klasa punëtore, që ishin shumë të zakonshme, po. Shumica ishin të pasiguruar, u dha dhe reformën e shëndetësor. Pra bëri shumë politika që ishin pro këtyre, e megjithatë ende nuk i ka fituar këto shtete. Dhe The Economist kishte këtë analizë shumë interesante dhe mendoj që është rasti për ta nënvizuar. Arsyeja për cilën këta njerëz janë ende dyshues është fakti që ata ndjejnë që ndërhyrja e shtetit në ekonomi është shumë e rëndë dhe mendojnë që pasojat e kësaj ndërhyrje mund të pagohen më vonë. Pra kanë këtë shpirtin amerikan të iniciativës lirë dhe mos besimin ndaj qeverisë federale, do thoja. Në ekonomi. Po.
vetëm se doja të fundesh pak te politika. Më shtoj vetëm një element. Sot fakt ndodhi një përmbysje shumë e madhe kur për herë të parë nuk ishte ajo që quhet endorsement ose mbështetje publike, por për herë të parë patëm një guvernator që në këtë fushat ka qenë surrogat për Mit Romnin, që është Chris Christie nga New Jersey, gjithashtu një republikan liberal në një shtet kryesisht demokrat, ku i gjithë refrenin në mediat amerikane sot ishte Chris Christie, i cili del në emisionin e mëngjesit dhe kam qenë mbrëm deri në 12 natës me presidentin amerikan, i cili asnjëherë nuk se po flistim për uraganin Sandy. Asnjëherë nuk i përmendi zgjedhjet. Kemi folur 3 herë gjatë ditës dhe tani kuptoj që qeveria e madhe pas ka dhe ca të mira. Kështu që gjithë spini sot media ka qenë kur vika puna ke qeveria e madhe, asnjë nuk e don kurriz te taksat apo gjëra të tjera, por kur vin fatkeqësitë natyrore apo kur vjen një luftë që duhet menaxhuar. Janë pamjet e Sandit sot në New York. Dhe gjithë debati sot fakt ishte për të përdorur këtë argument të një guvernatori republikan për të demonstruar amerikanëve në ditë tilla na duhet qeveria e madhe ku secili prej nesh privatisht nuk mbrohet dot nga një uragan. Janë anulluar edhe agjendat e lëvizjes 2 kandidatëve kryesorë. Por fabula këtu është më e madhe. Pra, dora e fshetë e tregut, me sa duket nuk menaxhoi një ekonomi e cila ishte e mirë për qytetarin. Pra, në momentin që ti ke një pjesë madhe të popullsisë që po humbet shpinë prej instrumentave financiare të pakontrolluar, në një atmosferë neoliberale ku secili është për vete, po askush s'është për të gjithë, sigurisht ndërhyrja në treg dhe po të shikonim një nga arsyet pse Romni doli mirë në debatin e parë, është sepse zaptoi territor duke ofruar më shumë qendrës, duke folur për shtresë të mesme, ndërkohë që për të fituar nominimin e partisë vet fliste kryesisht për të pasurit, filloi të fliste më shumë për shëndet universal, ndërkohë që kryesisht për të fituar nominimin e partisë vet foli për një forcim të rolit të siguracioneve në shëndetësi dhe duke marrë nga territori Obamos, unë besoj që u bë më i pëlqyeshëm. Dhe është një lojë tipike që bëjnë kandidatët, pra për të fituar zemrën e partisë tyre bëhen jashtëzakonisht radikal dhe militant, duke apeluar asaj që në Amerikë që njihej si Tea Party Movement, dhe pastaj për të kandiduar me rivalin kryesor, mundohen të afrohen sa më shumë qendrës, ndonjëherë duke i marrë teza dhe prandaj kemi një problem flip-flop ku dikush thotë brenda një muaji ne kemi 2 qëndrime ndryshme. Të fokusohemi pak më tepër tek politika e jashtme. Çfarë ndryshimesh ka në politikën e jashtme sidomos në raport me Ballkanin midis Romnit dhe Obamës? Shihni ndonjë ndryshim? Jetojmë në një fazë ku fatmirësisht Ballkani nuk është më problem. S'është qendër e vëmendjes politikës jashtme amerikane. Shumica e gjërave pavarësisht mos përputhjeve të pikpamjeve në Ballkan, po fjalë vjen Kosovës nuk do të ndryshojnë kufit, Shqipërisë nuk do të ndryshojnë kufit, Serbia nuk do bëhet më e madhe. Bosnia do duhet menaxhoj hallin e saj në atë mënyrë. Po politikën e jashtme në përgjithësi. Kështu që po besoj që një nga vetë struktura e Partisë Republikane, lobi i luftës, rritja e shpenzimeve në armatime, batuta e famshme e Obamës, kur Romney ankohet që s'kemi ato anije që ka pas Amerika në 1916, thotë s'kemi gjithashtu dhe po ata kuaj edhe bajoneta që kemi pas në atë kohë, sepse jetojmë kohë moderne ku avion pa pilot mund të heqin qafe këdo terrorist ose njeri të kërkuar. Kështu që në këtë rast kemi, le themi, më shumë sjellje grabitçare për gjetur sebe për luftë ose për konflikt, ndërkohë që më rezulton, ndoshta ishte i paraprirë në kohë çmimi Nobel për paqe për Obamën, kur ende s'kishte filluar detyrën, por një gjë mund thuhet sot nga gjitha sondazhet që Amerika sot është më e respektuar se 4 vite më parë, kjo është çdo sondazhe e konfirmon këtë, që respektohet më shumë në botë dhe unë besoj që Amerika është domethënë më pak e frikshme. Jo, mbasi u vra Bin Ladeni nuk mund të thush këtë, po ajo që mund të thuash sot është që është më në modë ti jesh amerikan sot, se ç'ishte para 4 vjet më parë. Dhe argumenti i fundit, Amerika Obamës është investuar më shumë në atë që quhet soft power, se sa në atë që quhet hard power. Sa s'kush s'ka dyshim që Amerika ka mjetet për të hequr qafe Bin Ladenin. Por që sot Amerika është bërë një magnet pëlqimi pozitiv për botën, si një model... Si nuk ka qenë 4 vjet më parë. Absolutisht. Zoti Shehi, ka dallime midis 2 kandidatëve dhe është Amerika sot më respektuar se ka qenë 4 vjet më parë? Jo. Dallimet në fakt janë vetëm planet fushatës elektorale. Dhe biles unë të thoja janë kaq të holla sa që ne këtu nga Shqipëria e vogël dhe e largët lodhemi kot me gjetë. Dhe shpeshherë janë dhe kaq i pa rëndësishme se kanë vlerë vetëm elektorale, se kur hyet në shtëpi të bardhë dhe të merren vendimet më mbrapa, na rezulton
të thash, prej 100 vjetës, po këto vite që mbajmë në vetë, që pozicioni pasaj meret ndryshon si pas rrethanave dhe historie. Për shembull, luftën e Vietnamit, në escalation e madhe, e filloi një grup demokratësh. E filloi me Kennedy dhe vazhdoi me Johnsonin. Lyndon Johnsonin që ai u zhyt komplet. Në politikën e brendshme Johnsoni padyshim që do të mbahet mend si presidenti më liberal, më popullor, që bëri i dha drejt zezakve me lëvizjet e 68-s, domethënë, nuk ka pas ndonjëherë brenda shtëpisë bardhë një grup ka gjithë moderum, po flasim 40 vjet përpara. Këtë bëri dhe ndërkohë politikën e jashtme që e agresiv, domethënë deri në përtej asaj që u quajt normale. Vim në një personazh i cili deklarimet, si thënë, me gojë drejt si ishte Reagani, domethënë, ku që escalation i armatimit, i cili detyroi e thyu lindjen, e thyu në garën e kësaj pune. Në fakt, pushka amerikane nuk janë shtinë i herë në këtë mes. Dhe ka qenë periuda më paqësore e këtij agresiviteti verbal. Nga kjo pikpamje, Irani i liroi pengjet, ne do të asistojmë 16 orë masi u betua do të asistojmë, domethënë, në të njëjtën lloj politike për sa i përket politikës jashtë. Nga ana formale, sigurisht që politika e Obamas, sidomos drejt vendeve të Afrikës, Afrika është një terren që Shtetet e Bashkuara relativisht e kanë humbur, pak nga pak. Ka influencë madhe kineze. Nuk e kanë pas, Nuk e kanë pas, sigurisht, po. Britanike dhe franceze kryesisht. Ajo është historike, ishte rusët ndoshta më tepër, po u përballshin dy superfuqitë. Sot është fuqia që dominon edhe politikisht, ka fillu Kina, sidomos në Afrikën lindore. Por domethënë, këtu në këtë që do të ishte terreni, si thosh, ideale i zgjerimit të Amerikës, nuk është. Është më respektuar Amerika sot? Unë besoj që është. Amerika në përgjithësi është më respektuar, është më pak e frikshme, sigurisht. Po kjo është edhe një proces i emancipimit globale. Nuk mendoj që kjo ka lidhje me ro. Sot ka fuqi të cilat sigurisht i bëjmë frikë në potencialin e vetarshëm. Kina për shembull. Deri dje nuk ishte kur gjë, domethënë nuk kishim, domethënë të mirën dhe të keqen e bënte vetëm Amerika. Sot do shohim që bën bëj dhe Kina goxha mirë apo dëm, kupton. India, domethënë, kanë dalë, bota po bëhet varicentra, kuptoni, ka dalë qendra treja pushteti. Dhe nga kjo pikpamje, sigurisht që Amerika duket më e zbutur. Nuk është më vulnerabël në koncept. Amerika akoma vazhdon të marrë domenet mëdha në politikën ndërkombëtare. Domethënë, është grupi më i madh financiar në botë, është grupi ushtarak, superfuqia vetë më ushtarake. Në garën hapësinore, sigurisht që dominon në mënyrë, dhe sot lufta bëhet hapësinore. Lufta e vërtetë, lufta që do bëhet me tanke dhe me aeroplan, në qoftë se nuk do bëhet dhe urojmë që të mos bëhet, sepse lufta fakt që luftohet sot në botë, është një luftë e çuditshme, që në termat e sigurisë quhet asimetrike. Ti ke 200 avion, unë kam 200 kamikaz. Kjo është lufta, po, kjo është tmerri i botës moderne. Lufta asimetrike, se po të ishte lufta me numër tankesh, me satelite, kjo punë nuk bësh më luftë, se kishte mbaru, sepse këtë luftë do ta dominosh në mënyrë të pandiskutueshme Shtetet e Bashkuara. Unë gjykoj që temat që i ka kap Obama gjatë tyre viteve, pavarësisht se nuk janë përkthyer në realitet, sigurisht që i kanë tërheqë një sens pozitiviteti drejt Amerikës. Ku ka ndodhur tash? Amerika ka qenë njëkohësisht edhe imazhi dhe mirazhi i një ekonomie super eficiente. Në fakt nuk është më. Nuk është më. Absolutisht. Imazhi i mrekullisë amerikane thua nuk ekziston. Rregullatore. Domethënë Wall Streeti, që ishte zemra, si më thonë, e botës financiare, dështoi. Prodhoi këtë krizë e cila u bë globale, filloi nga Shtetet e Bashkuara. Dhe imazhi i bankierit u bë para 10 vjetëve, kur e merresh një intervistë këtë Federal Reserve, Greenspan, e konsideroheshin pothuajse një gjeni, kuptohet. Ju thotë ju jeni ullë mbi një mal me para pensionistëve amerikanë që i kishin blej shtëpiat e veta, i rifutin bursi, qarkulloi, kapitalizoi, si më thënë, imobiliare dhe asetet që dukeshin si pa vlerë. Mirë po në fakt i hyn shumë skema shumë të rrezikshme. Dhe një shoqëri e cila avancoi shumë shpejt në tregjet financiare, pa ente rregullatore të mira dhe të qëndrueshme, u thy dhe u detyru të ndërhyjë qeveria tash si ente rregullator në këtë mes. Një gabim shumë i madh sipas filozofisë amerikane. Kjo është më e gabumja. Se thonë, kur hy në qeveria për të rregulluar një krizë financiare, nga keq e bën më keq. E bën zakonisht. Dhe në fakt Obama e bëri më keq, sepse deficiti sot është më i lartë se sa ishte deri dje.
Papunësia, nivelli i papunësisë nuk ka zbrit, vetëm 2 javë përpara zbriti në 7. Absolutisht. Dhe ky është shkaku që një debat për politikën e jashtme sot e shohim vetëm 6 milion vetë. Sepse amerikani i mesëm nuk është më interesuar. Nga 60 milion që kishte debati i parë. Nga 60 milion që shohim për ekonominë, pse? Se për ekonominë kanë hallën e shtëpiave të veta. A do rikuperohen këto pare të cilët u futën nëpër shtëpia dhe që falimentuan. Një pjesë e sigurimeve të cilët ishin pagu, a do kenë më shans të rimarrin? 2. E treta, a do zbresë nivelli i papunësisë në nivelin 3,4% si që në periudhën e parë të periudhës Clinton? Kjo, nafta e cila po i afrohet nivelit e Europës, do me thonë, pra kjo është betejë kryesore, thënë nuk ka lidhje me politikën e jashtme. Absolutisht. Amerikanët e mesëm do të votojnë si qytetarë të një shtetit vetë për hallët e veta. Sigurisht ka një pjesë të Amerikës që interesohet dhe bërtej oqeanit. Që është pjesë shumë e vogël. Përsa ishte një dhjeta atyre që panë debatën ekonomikë. Kjo është Amerika e luksit, e intelektualve, ose e super pasanikve të cilët janë të interesu. Që e kuptojnë që duhet kemë një rol global. Mi po vlera e këtyne, vota e këtyne, është një lloj me hispanikët, të cilët votojnë që ja do na japin green cardin, do na legalizojnë, si që votohet turë, legalizim, kuptohet ja. E njëra gjë është, kupton? Po, jo mos se këtu legalizojnë shtëpia. Mi, po dakor, pa, ai legalizon më shumë se shtëpinë, ai ka legalizuar drejtën për të jetuar në një vend i cili pastaj legalizon në shtëpinë e shkollës. Pjesa më e madhe. Po janë 48 milionë. Ka diferenca në politikën e jashtme? Nuk ka diferenca, përveç se për shembull, në rastin konkret Romni thotë duhet vazhdojmë luftën në Afganistan. Obama thotë është e mjaftueshme, afganët mund të mbrojnë vetveten, pra mund të tërheqim trupat. Ka një qëndrim të ndryshëm me qeverinë e Netanyahut në Izrael, Romni, më pozitivist, më friendly, më miqësor, dhe të ndryshëm e ka Obama që... Dhe më agresiv për Sirinë, Romni. Po, dhe më agresiv. Pra, kuptohet qartasi, unë bie dakord, kuptohet qartasi që ka një qëndrim të ndryshëm për politikën e jashtme, disi më agresive, që i ri jep Amerikës rolin e bërjes e paqëruajtësit. Do me thonë, një gjë është tjetë Amerika e paqët dhe një gjë është tjetë Amerika që ruan paqe në botë. Ka më shumë respekt sot Amerika? Ka më shumë respekt ardhur nga lufta në Irak. Do me thënë, krahasuar me atë që ndodhi me humbjen e respektin në luftën në Irak. Por, po të heqim atë 4-5 vjeçarë dhe të kthehemi më përpara, unë nuk mendoj që ka më shumë respekt për Amerikën. Unë jam e bindur që Amerika e Clintonit po thua, apo e Reaganit. Nuk mendoj, sepse bota ecën me moralin e të fortit, duam apo s'duam ne. Bota ecën me moral dhe respekti dedikohet të fortit, filozofikisht folur. Bota kërkon një superfuqi. Vetë qenia njerëzore e kërkon të fortin, kërkon superfuqin, kërkon të shikojë atje shpëtimin. Tani për sa i përket logjikës, unë sërish mendoj që gjithë çështja është tek logjika ekonomike. Ne jemi këtu duke thënë borxhi i brendshëm, që është 16 trilion dollar. Dhe ky borxh i brendshëm, problemi i madh që ka Amerika është i gjithi pothuajse për pjesën më të madhe lidhet me atë që quhet Treasury Trust Fund, që lidhet me pensionet. Domethënë, për të përballuar krizën që qëpsoi nga real estate dhe elementë të tjerë, amerikanët prekën fondi rezerv të pensioneve. Tani, me politikën e Obamës për të avantazhuar prap shtresën e mesme, që përbën rreth 54% popullsisë, është gjithmonë e më e rëndë logjika që shkon me pensionet. Po të shikoni të dhënat, do të shikojmë që në rreth viteve 2030, me këtë ritëm të rritjes ekonomike, nëse sot një Amerikan mund të mbulojë me pagën e tij 5 pensione, afërsisht, në 2030 një do të mbulojë vetëm 1.7 pensione, dhe është shumë e afërt si moment. Çka nën kupton që rimëkëmbja ekonomike është gjëja e parë. Nga ana tjetër, vërtet, papunësia është sërish në ato që llogaritet papunësi në nivelet e rënies ekonomike, pra 7 deri në 8%. Qofse një vend ka 23 milion disa papun në mënyrë të përkohshme dhe disa papun rreth 14 milion në mënyrë të përhershme, kjo është një dhënë që ty do jep për një herë konceptin që ekonomia nuk ka asnjë gjas për t'u ngritur. Është një dhënë që quhet e dhënë recensioni, pra e dhënë e rënë në ulje. Nga ana tjetër, ajo që duhet pranojmë është që akumulimi i kapitalit krijon progresin ekonomik. Përqendrohemi vetëm tek politika e jashtme. Pra ju thoni që nuk ka dallime të mëdha midis kandidatëve në përshim të nuancave që lidhen me Izraelin, Sirinë. Ka nuanca, po nuk ka. Me Ballkanin? Absolutisht fare, nuk janë marrë fare as me Europën, fatkeqësisht as. Njëra përmendën Europën në 90 minuta. Vetëm për pyetje dhe kur fol çfarë do bëhet me krizën ekonomike në Europë, pa e kuptuar fare që 17 vendet europiane sot kanë infloun më të madh me Amerikën, ata thanë nuk ndërhyjmë në çështjen e krizës ekonomike, as mund të japim para, as mund të shkëmbejmë ndihmë në këtë logjik. Çka është një situatë e cila nuk mund të imagjinohet.
diferencat e politikës. Absolutisht dakord, nuk ka ndonjë diferencë, do me thënë, se për momentin, për sa i përket platformave që dy kandidatët po shpalosin. Mund të ketë diferencë për sa i përket rolit që secili kandidat mendon që duhet t'i japi Amerikës në të ardhmen. Roli pra global që duhet të luaj Amerika. Kjo u tregua qartë, jo vetëm nga numri i pakët i shikuesve. Romni ishte pak më agresiv me Rusin se sa Obama. Kjo u tregua qartë, jo vetëm nga numri i shikuesve, por edhe nga ëndja ose dëshira e kandidatëve për t'i shpëtuar pyetjeve për politikën e jashtme, për të kaluar më pas tek pyetjet ose tek temat e politikës brendshme, sepse e din shumë mirë që nuk ka ndonjë interes shumë të madh edhe brenda Amerikës. Por më tepër që Romni është shumë i qartë në vetvete që nuk ka ndonjë ndryshim të madh në pozitat e tij, në platformat e tij për politikën e jashtme nga presidenti Obama. Ka një ndryshim. Ka një ndryshim që presidenti Obama, duke qenë 4 vjet në zyrë, ka një informacion më të përditësuar, ka luksin e këtij informacioni dhe ka një lloj avantazhi për sa i përket aplikimit. Ky është avantazhi që ka pasur çdo president. Patjetër, po kjo jep avantazh Obamës në aplikimin e politikës jashtme. Ama unë mendoj dhe ndoshta nuk e dini se... Edhe në debat ishte më i shkathët në përgjigje Obama, ishte më i përgatitur për një më mirë problem. Mendoj që kjo është arsyeja pse Obama shkëlqeu më tepër në debatin e tretë se sa Romni. Por, unë mendoj që bota është më e paqt, po jo vetëm fal Obamës, fal edhe politikave që ka ndjekur Amerika, po gjithashtu edhe fal edhe rënjes së agresivitetit të politikës së jashtme amerikane. Pra kalimit nga një politikë jashtme agresive luftrash në një përqasje. Kjo ishte gjë. Unë jam dakord me Erionin në këtë pikpamje që bota është më e paqt, po jo vetëm fal Obamës. Nga ana tjetër unë mendoj që për shkak të problemeve të krizës globale. Mund të jetë dhe që u lodhën kamikazët, Jo, kjo nuk është e vërtetë. Se shkon një kohë lodhën dhe ata? Jo, absolutisht. Mos parojnë, për njësë, edhe shumë bravo Amerika këto. Blendi, unë mendoj që është një aspekt tjetër... Se kamikazët nuk prodhohen si avionët, që i fut në fabrikë edhe... Unë mendoj që është një aspekt tjetër për të analizuar. A është Amerika sot më e respektuar? Unë mendoj që është më e respektuar nga disa vende të botës, por unë mendoj gjithashtu që Amerika ka humbur terren në fuqinë e saj për të aplikuar politikën e saj të jashtme. Po të marrim praverën arabe, shpeshherë përmendet si një shembull shumë pozitiv që solli demokraci. Po për ata njerëz që njohin mirë këto vende të lindjes mesme, kuptohet shumë qartë që ajo që ka ardhur në lindjen e mesme sot mund të dali për mirë, por mund dali edhe për keq. Sepse po të marr shembullin e Tunizisë, një vend të cilin e njoh mirë për arsye familjare. Në kohën e Tunizisë un kam 15 vjet që shkoj në Tunizi çdo vit dhe nuk e kam parë kurrë Tunizin të vuaj kaq shumë si këto 2 vitet e fundit. Dhe sidomos gjatë kohës që ka ardhur Enada, Partia Islamike në fuqi. Ama dhe kur e mbaj mendun Tunizin si dursi viteve 70 duke. Jo, ku e ke parë Tunizin si dursi? Dhe Blendi do e mbyll me një citim nga Pati Ashton, ish lideri i liberal-demokratëve të Britanisë, i cili tha: "Në Bosnjë kishim mundësi të bënim diçka dhe vendosëm mos bënim asgjë. Në Siri nuk kemi mundësi të bëjmë asgjë, pavarësisht se duam të bëjmë shumë." Kjo tregon se ku ka ardhur bota sot dhe sa të pamundur e ka Amerika për të luajtur atë rol global që ka pasur në kohën e Clintonit. Ka ndryshime në politikën e jashtme? Për Obamën e dim se 4 vjet ka qeverisur Amerikën dhe ka drejtuar politikën e jashtme. Je dakord me mënyrën si ka qeverisur? Do desha të ishte më agresiv, derisa ke votuar me Keinin më agresive ke dashur. Patjetër dhe ose më mirë desha që të mbante atë premtim që bëri atëherë që presidenca ime do ndryshoj trajektoren e Amerikës, ashtu si që ndryshoj Reagani trajektoren e Amerikës para disa vite. Faktikisht ka bërë ndryshim, goxha, se mos harrojmë që George Bushin e prisin me vezë, para se të vinte këtu në fushkruj që erdhi, në për Europë, në turneun që bëri atëherë i gjuanin me vezë George Bushin. Kjo ka ndryshuar, nuk është më e njëjta situatë, por prapë nuk bërë një transformim Obama. Sondazhin Facebook, po? Nuk bërë një transformim që premtoi, ai bëri krahasimin me transformimin e politikës jashtme të Reaganit. Nuk e bëri këtë gjë. Të bëj një pyetje, ne pam pak më parë votimin në Facebook në opinion tvklan, ishte dominus Obama. Ndërkohë, po në këtë studio 4 vjet më parë, kur kemi llogaritur McCainin dhe Obamën, ishte super dominus pra para zgjedhjeve McCaini, në kundërshtim me gjithë sondazhet në Amerikë dhe në pjesën tjetër të Europës. Jep dot një shpjegim? Apo zakonisht bëhen me më të fortit shqiptarët? Se di se varet se kush janë ata që klikojnë aty. Kjo është. Si?
Se s'pa thamë se të gjëmë, po, gjykoj shqiptare, ato punat e shqiptare, nuk gjykoj do të në shijak. Por, dhe unë mendoj se arsyeja pse gara është kaq... Sa dominusësh në krahasim me Romnin. Pse gara tani është kaq e ngushtë, një nga arsye. Do kthehem mbrapa garës ngushtë se kam sondazhet për të parë konkretisht. Diferencat e politikës jashtme? Jam dakord me atë që thanë, është shumë e pashme. Ndoshta para, të themi 3-4 muajsh, Romni ishte më agresiv. Dhe në debatin e fundit, u duk qartë që ai u ofrua drejt presidentit dhe mendoj arsyeja kryesore është pikërisht sepse u kuptuaj që do humbte vetëm pikë duke patur këtë retorikën më agresive pro një lufte me Iranin, kundra Rusisë, kundra Kinës. Në vetë Amerikanët kanë sensin të jenë më të tërhequr problemet e tyre, apo e kanë qef rolin e leadershipit në botë? Është tipike një vendi në krizë. Kur një vend është në krizë, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo ka ndodhur gjithmonë, nuk Amerikanët fokusohen ke problemet e tyre dhe nuk duan më të dëgjojnë këtë luftë, atë luftë. Ndërsa përsa i përket faktit që Amerika është më e respektuar, unë mendoj që një variabël shumë e rëndësishme ka qenë dhe fakti që të mos harrojmë, ky është presidenti i parë me ngjyrë. Që në momentin kur u zgjodh për Evropën, për Afrikën, për Arabin, për vendet arabe, i qenë një ndryshim shumë i rëndësishëm. Dhe i vetmi presidenti i Amerikës që e ka emrin e Mesit Hussein, a? Eksaktësisht. Me që flasim për... Dhe kjo gjë e afroi më shumë Amerikën, pra nuk ishte më gjithmonë ai presidenti i bardh nga, të themi, nga klasat mesme. Që duke si shumë elitar, i shkëputur nga pjesa tjetër. Kjo mendoj unë i afroi më shumë... Protestant apo katolikësh? Protestant. Kjo mendoj unë i afroi më shumë dhe bëri Amerikën më të njerëzishme, më të butë, perceptimi ndryshoi, sepse pastaj faktikisht ky president nuk është se, do me thënë, luftën në Irak, mbaroi, të themi përfundoi luftën në Irak, po kishte ardhur koha, Afganistanin me gjithë protestave kundër që ajo luftë mbaronte ende vazhdon, ka thënë që do e mbyllin 2014-ën, po është. Si them, nuk besoj se një president tjetër që do e kishte thënë atë mundësi do kishte thënë jo mos e vrisin se na vjen gjuna. Ai ishte ju dha shansin dhe vrau Bin Ladeni dhe u bë hero kombëtar. Që identifikuar, nuk është se u shtuan... Eksaktësisht. Dhe Reagani nuk arzoi vetëm murin e Berlinit, po krijoi një politik ku fjala vjen nëse Romni më përpara thoshte ne duhet bëjmë një ofensiv të gjithë Afganistanin. Taktika këtu ishte e qartë, jo thoshte ne duhet shkojmë në mënyrë specifike ndaj atyre që frymëzojnë dhe organizojnë dhe jo të fusim në luftë një popull tërë. Kështu që kishte edhe këtu disa nuanca ku, le të themi, Obama ishte më kirurgjikal në këto lloj ndërhyrjesh, ndërkohë që republikanët kanë qenë tipikisht për një ofensiv që përfshinte shumë kombe, popull dhe korporat. Është vërtet. Duhet shohësh, unë mendoj sidomos për Romnin dhe për t'ju kthyer atë që tha zoti Zaloshnja. Unë mendoj që Romni është tipi i personazhit atij që shkon pak me erën dhe kjo lloj retorike dhe arsye për cilën ka qenë kaq agresive më përpara dhe tash është zbutur është sepse po ndjek elektoratin e vet. Jam shumë e bindur që Romni nuk do jetë një Bush i dytë. Nëse eventualisht do shkoj, është shumë pragmatist. Fundja fundit vjen nga një background biznesi, i intereson të... Sepse 20 vitet e fundit, teknologjia e sondazhit është shumë e fortë në shumë shtete të zhvilluara dhe presidentët ose kandidatët marrin qëndrimin në bazë dhe të varësisë të tyre. Spotet publicitare, 1 minutë dhe kthehemi sërish pjesën e dytë. Jemi thyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision fokusuar tek zgjedhjet amerikane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Obama versus Romni, Obama apo Romni, që ju keni mundësinë sillen pjesën e parë të votoni sërish në internet, në faqen, në Facebook, në faqen e opinionit, opinion tvklan, opinioni juaj për Obama apo Romnin, një klik, cili do të ishte ose cili është kandidati juaj i preferuar. Në pjesën e tretë do kalojmë në një intervistë që ambasadori i Shtetit Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zoti Aleksandar Arvizu, i ka dhënë gazetarës dhe Sadametaj, ku flet për zgjedhjet amerikane dhe ndryshimet midis dy kandidatëve në atë që mund të quhet politika jashtme, por sidomos në pjesën utilitare se si votojnë qytetarët amerikanë dhe si votojnë ata amerikanë që janë pra shqiptarë me pasaport amerikane, që është shumë e rëndësishme. Njëri prej tyre, zoti Zaloshnja, e ka futur votën në zarf, e ka dorëzuar dhe kujt ja dorëzove votën, se çudi e madhe është. Janë zyra të caktuara në Virginia, ka 21 zyra në konten ku jam unë rezident për shkak, dhe në zyrë shkohet paraqit një dokument që je rezident. E mbyllë mirë zarfin.
me latë. Ndërkohë duket se sondazhet japin të dhëna shumë pranë njëri tjetrit. Ju lutem më kaloni në sondazhet e sotme. Janë sondazhet e djeshme dhe të sotme në ato Gallup International, Barak Obama, Mit Romni 47.1 me 48, marzhi i gabimit ishte i Gallupit shkonte nga 1 deri në 2.4%. Kishte një që ishte 3.5%, por Gallupi, pra diferenca midis të dyve është brenda marzhit gabimit. Është barazim praktikisht të sekond. Është ndeshje barazim. Po s'del dot barazim. Del barazim. S'del barazim. 4 herë janë zgjedhur presidentët amerikanë në historinë e Amerikës, kur kanë dalë barazim garë dhe i zgjedh Kongresi. Janë zgjedhur 4 me Kongres. Për shumë i pari ka qenë Thomas Jeffersoni, ka dalë barazim në zgjedhje dhe e ka zgjedhur barazim me kolegje, për ta sqaruar, sepse amerikanët votojnë sipas secilit shtet, shteti ka një numër të caktuar delegatësh që shkojnë në kolegjin elektoral, kolegji elektoral me numër votash zgjedh presidentin. Ka dhe raste, janë 4 raste kur ka më shumë vota popullore njëri kandidat dhe me kolegje zgjidhet kandidati tjetër. Si Shemal Gore. Si Shemal Gore që ishte rasti i fundit dhe më Thomas Jeffersoni spektakolari. ka qenë i pari president që nuk u zgjodh dot nga kolegji elektoral dhe zgjodhi dhomën përfaqësuese. Në rast barazimi, dhoma përfaqësuese zgjedh presidentin, ndërsa senati zgjedh zëvendës president. Sa të sakta kanë qenë sondazhet në zgjedhjet paraardhëse? Gjithmonë janë sakta brenda marzhit gabimit. Për shembull, pra ky është një barazim par excellence që mund të shkojë si njërin krah si tjetrin dhe mund t'i lërë dhe barazim. Duhet të jenë 6 pikë diferencë, kur marzhi gabimit është 3 pikë. Po të jetë marzhi gabimit 3 pikë, që njëra ta ketë fitoren sigur. Sondazhi tjetër. Ky është Gallup International, tjetri njëri ishte i Reuterit, po Reuteri 48 Obama, 47 Mit Romni. Është kthyer përmbys. Pra është si ora me rërë që shkon sa njërna në tjetërën, barazim. I treti, sondazhi tret, ky është barazimi par excellence. Ky është Rasmussen. 49 me 49, 2% pavendosur. Ndodh që të pavendosurit shkojnë të gjithë në të njërnan? Zakonisht ndahen gjys për gjys. Gjys për gjys. Zakonisht. Zoti Shehi, barazimi çuditshëm. Ma s'ka asë gjë për të qëdit, gjanëm, sepse këtu është zakonisht një president që është në zyrë, dhe me thënë. është gjithmonë një avantazhuar. Ai avantazhuar. Për hirë popularitetit që fitohet, mundësive të kontakteve më tepër, që prezenca mediatike. Edhe për idenë që ka çdo qytetar që vetëm dy, mos gaboj, vetëm Carteri dhe George Herbert Bushi kanë humbur mandatin e dytë. Jo, kanë qik ma shumë. Jo, historikisht, plas nga lufta dytë botërore këtej. Edhe Trumani, se fitoj do të... Po bëri një mandat Trumani, sepse u zgjodh nga vdekja e bëri gjysmë mandat. Ai vetë është zgjedhur vetëm një herë. Mandatin e dytë humbi ndaj Eisenhowerit me diferencë thellë. Po që unë, prandaj, presidenti e kakët. Edhe për një qytetari, për shembull, tenton në mënyrë instiktive ti të afrohet një gjë që është e sigurt që e din se sa një të panjohur. Se sa një të panjohur. Në Obama njihet të shqip, me të mira dhe me të qeta, me dobësitë e veta. Kështu që unë mendoj që ato që janë pavendosurit do të tentojnë të shkojnë drejt Obamës, drejt presidentit, sepse shkojnë drejt një gjë që e njohin. Se sa të hynë, si thosh, pse janë pavendosur, se kanë diçka të panjohur përpara në këtë mes Romnit. Kështu që në këtë mes Obama mund të dali avantazhuar Obama. Megjithatë këtu Gallupi për shembull para 3 javë, 4 javë kishte 6 pikë përpara. Një pyetje në analizë, po ishte erdhi u zvoglu, u bë. Edhe kjo është Obama shumë pikë përpara. Mi, po, domethënë, në këto kur kemi hyrë në fushat tamam, edhe sidomos pas debatit parë, ishte Romni ishte shumë përpara. Të që erdhi u zvoglu, kjo është tendenca natyrale kështu ndodh në përzgjedhje. Një pyetje, zakonisht votuesi në eksperiencën që ju keni nga ndjekja e zgjedhjeve amerikane, por dhe zgjedhjet që keni zhvilluar në Shqipëri më shumë se ju, s'ka zhvilluar njëri zgjedhje. E ka vendosur për këtë do votoj një javë para, apo mund ndrojë deri në moment në fund? Jo, ka një grup që shqiptarin që ndron dhe duke shku ke qendra votimit. Ka një grup i cili, që nuk është shumë, 5-6% i cili mund ndryshoj. Pjesa tjetër janë absolutisht të ndarmë që përpara. Pastaj po flasim, këtu kemi shiko që thotë tash. Po bëjmë një debat televiziv në Amerikë dhe ato të gjitha ato sondazhet lëvizin, domethënë shiftin 3-4%, 5%. Mendoni ju që një debat këtu bën të ndryshojnë mendjen e shumë njerëz? Jo, absolutisht. Mos unë nuk e di se sa fjalime kam majtë, kuptoni që.
Mos e ke majtë gabim? Po jo, sa do gabim, me kaq shumë do kishin qellu sa të mirë mërti. Kjo s'ka lidhje fare me këtë bëllë. Po t'jesh, për shembull, sot Berisha mund të thotë bëllëje më të mëdha, ti je sigurt që prapë do shkojë ose zoti Rama mund t'ia fuzi sipas qevit. Kuptohet? Dhe prapë një pjesë, një trung do shkojnë të vendosin atje. Nërsa kjo në një botë në botë që është ndërtuar që thush, mi imazhin publik, mi kapacitetin e komunikacionit. Mi deklaratat që bën si shta zoti Zaloshnja, si kam besim që i mban. Kështu që atje vërtet lund një rol. Edhe prandaj po them, nga debati i parë, ka i dyti, ka i treti, si thush, monitorohet ky lloj ndryshimi. Edhe debati i presidentëve luan rol. Po, luan rol. Ndërsa këtu ne, prandaj kjo eksperjenca shqiptare nuk vlen për të analizuar një realitet tjetër si ai. Siç do të thoja unë, që në fund të fundit, pavarësisht, kjo është një demokraci shumë e madhe, po demokracia amerikane është një demokraci popullore. Luan rol mosha, kanë 14 vjetë diferencë në moshë. Lu edhe mosha. 14 vjetë më i moshuar. Jo, unë do të shpjegoj që kështu si me thënë, edhe ka ana sociologjike. Shoqëria amerikane është shoqëri e re. Bën shumë fëmijë, integron emigrant, ka shumë afroamerikan, aziatik, hispanik, domethënë zgjedhjet e Amerikës janë fundit zgjedhje popullore. Janë vulgore, populli i thjeshtë. Zgjedhjet e Europës janë të rafinuara. Zirni Rasmussenin, lutem. Do të shkosh në Hollandë, janë gjithë me universitet. Jo, po them, shko në Hollandë, janë gjithë me universitet. Merren me tema shumë të rafinuara. Pse? Po që din gjithë ka 3 gjuhë. Mendoni ju gjithë amerikanët din ka 3 gjuhë gjithë. Po ditën mirë një pjesë në hispanisht se shkojnë për pushime, është në rregull, kupto. Amerikanët janë një popull i thjeshtë, që shkon punë, fiton parë. Në Amerikë gjen shqiptarë që kanë 40 vjetë që s'flasin anglisht. Absolutisht më si duhet, se ke lagja rrinë me shqiptarë tjere. I kemi gjetë, i kemi midis New Yorkut, kishe 10 vjetë, s'kam mësu kur gjë. Dhe merret me muhabet të Tiranës, se nuk ka qef të integrohet, se nuk e ka dhënë mundësi në Amerika. Nga pikpamja Europa nga kjo punë shumë e rafinuar. Diskutohet tema shumë të artikulume, sepse shoqëria europiane është. Po janë dhe më shumë protagonistë europianët, gjithë mendojnë që i japin një kontribut. Në Amerikë ja kanë lënë asaj elitës. Populli është shumë i thjeshtë, bën zgjedhje esenciale, prandaj tenton ke këto që janë tema madhore. Ore, do ma majnë pensionin apo jo? Do na fusi ky skem sigurime, që kur të futemi në spital, mos na nxjerrin për jashtë. Që kur të marrim kredi për shtëpinë, a do t'i paguajmë mortgagin për 15 vjet, 20 vjet? A do na shtyjnë mortgagin 45 vjet e çojmë fund mandatit? Po. Presidenti tjetër, ky më Bushi. 45 vjet, po dishin që më po falimentuan gjithë. Kuptohet, kompanitë e mëdha dhe me vendim qeverie, kuptohet gjithë tregun sekondar e lëvizin e shkatërruar në një farë mënyrë, edhe bën mortgagin e çon 45 vjet. Domethënë, nga kjo shoqëria amerikane është shumë më gjallë, është më e ndryshueshme, prandaj edhe, si më thon, marzhi i lëvizjes nga një vit, amerikanët janë mësuar që një vit votojnë republikan, një vit votojnë demokrat. Sa janë votuesit e besueshëm, ata që nuk ndrojnë? Po më thënë do rrotullohet 40%. Sa janë Zaloshnja? 40% atyre që votojnë janë o me një krah, o me krah. Që s'ndrojnë asnjëherë. Janë 20% ata që ndrojnë. 20% janë që lëvizin. Ne sa kemi në Shqipëri atë pjesë në lëvizje? Ne kemi 5%. Sa? 5%. 7%, se kemë atë. Si 5%? 5% nga një studim që kam bërë nga vitit 2000 deri në 2007. Janë konservativ shqiptarët nga natyra, ndrojnë. Vetëm 5% ndryshojnë krah. Edhe grekët janë njësoj. Jo parti, njësoj kanë qenë grekët. Vetëm votimet e fundit. Shikon, Bram Maron zgjedhëm Sicili. Po. Edhe ai Grillo. Jemi në Sicili, nuk jemi në Lombardi, nuk jemi në Emilia Romagna. Jemi ke regioni më i prapambet i Italisë. Edhe Grillo del 20%, do me thonë që ka një lëvizje të madhe. Ato e lëvizje që vinë nga tronditja. Po pra ka tronditja. Nga tronditja në Shqipëri nuk tronditet gjë. E klasës politike. Pse? Po ne që të lëvizim duhet të rëzojmë diçka. Ose të thush ta humbim ose ta fitojmë. Po një gjë që se kemi, ne se humbim do të. Se ne s'kemi bindje politike. Atëherë çdo ndryshojmë ne në këtë mes. Absolutisht është gjë, ne kemi interesa. Kuptohet ja. Barazi absolute. Barazi absolute, 2%. 2% nuk është 2% indiferencë. Her pas here bëjmë dhe logjika me Evropën është kjo. Mund të ketë ai 2%. Këtë 2%. Më lejo të citoj një nga studiuesit më të mirë shoqërisë amerikane që nga fillesa që ishte Tocqueville, që me respekt shoqërisë amerikane, thoshte një shprehje pak a shumë që duket sikur po e shajmë, po nuk është kështu. Nuk kam parë popull më ignorant se amerikanët dhe më dashuruar pas para se ata.
Çka do të thotë që të gjitha vendimarrjet që marrin amerikanët janë me bazë ekonomike dhe ai 2% absolutisht për paran kanë frikë gjithë popujt e botës. Kanë filluar ta kenë, por amerikanët e kanë pasur që në gjenezat e krijimit të kontratës eficiente. Po. E kanë pasur që në gjenezat e krijimit të filozofisë dhe të absolutisht të misionit dhe supremacisë së tregut. Për ata ka ndodhur pas depresionit të madh. Po, edhe Alaskën e blen. Absolutisht për ta, filozofia e misionit të tregut është filozofia më dominante. Tani, si njëri dhe tjetri, në fakt përfaqësojnë eksaktësisht në politikat e tyre status quo të tyre sociale. Po për ta bërë paksa më të thjeshtë ose më atraktive për audiencën, sot kemi Romnin, i cili është një individ me aftësi shumë të mira administrative dhe manageriale, për hir të vërtetës, që gëzon rreth $250 milion në asete, që diskutohet pse ka paguar të krijuara vet, të krijuara vet, pra ka aftësi të jashtëzakonshme administrative dhe manageriale. Sot Romni diskutohet që paguan $3.2 milion në vit për $20 milion të fituara, ndërkohë që Obama, familja Obama, ka fituar pas qenurit të tij president, të ardhurat e tyre si familje kanë $1.728.000, nga të cilat ka paguar $455.000 taksa. Eksaktësisht, kjo gjë që i ndodh atyre në jetët e përditshme krijon edhe platformat e tyre. Ata janë projekton dhe platformat e tyre. E vërteta është që po ta shikojmë një vështrim sipërfaqësor, ajo shtresa e mesme që përbën dhe majoritetin e popullsisë amerikane do duhej që të votonte pro Obamës. Përse nuk ka votuar? Sepse është lidhet me shkakun parsor, me faktin që tashmë politika ekonomike e Obamës, e cila nuk po lë supermotorin ekonomik të korporatave të mëdha, sipas logjikës së taksimit, të lëviz dhe të mund, sepse Amerika lëviz në terma global, nuk lëviz në terma të tregut brendshëm vetë. Në qoftë se Amerika, motorin ekonomik global të saj, nuk e rigjeneron, është e pamundur të ketë rimëkëmbje ekonomike të... Kjo gjendet në të njëjtën arsye që zonja tha, që megjithëse patën shumë përfitime nga Social Security, nga Medicare, nga plot element të tjerë, ata dinë që vitin tjetër, ligji i taksave të reduktuara do të do të mbarojë aplikimi i tij, do të votohet një ligj tjetër, dhe kjo diskutim i taksave është një diskutim i cili do të thotë një diskutim ekonomik. Amerikanët e dinë shumë mirë që mirëqenia e shtetit amerikan është më e rëndësishme se sa mirëqenia e tyre në 2 vite individuale. E kanë këtë koshiencë? Absolutisht po, prandaj dhe të citova, absolutisht mund të jenë ignorant në atë që thotë zoti Shehi, në filozofinë, ignorant në diskutimin e politikës jashtme, ignorant në diskutimin poliglote, kosmopolite, absolutisht fare, pra ignorant në këtë term, por pragmatist dhe logjika e tyre pragmatiste është absolutisht mbizotruese në mënyrën se si ata e konceptojnë kandidatin e dur. Erion, barazimi. Shive si ka shkuar kurba. Ulje ngritjet. E shikoj, po, jam për shumë dhe disa grafik që gjithashtu do ndihmoni. Fjala vjen të shkonim grafikët e fondeve të ngritura në fushat. Në shumë prej shteteve ku ka betejë kryesore, Romni është 3 fish i financuar për reklama dhe për punë dhe për të bërë fushat, se sa Obama. Në një vend si ky yni, thuash që kandidati i opozitës ka... Shuma totale, Obama shumë përpara Romnit. Po. Po nuk është... Ja, vetëm... Si? Jo, është edhe ishte kundër. Nuk është Romni. Do më thënë, prandaj them, varet çfarë baze përdorim në një vend si yni, ose përgjithsisht në vende në zhvillime sipër, do ishte pa imagjinueshme që kandidat në opozitë, për shembull, bëri veçanti vetëm Gjeorgjia, ku 1 miliarder kandidoi dhe fitoi kundër partisë Saakashvilit, po në shumicën e vendeve normale inercinë e ka qeveria qoftë edhe financiare. Një oligark. Kështu që një oligark me para për rëndësi. Ligjit për financimin. Por mos merrem me të, kapim të themi. Do të thotë. Lidhet me mjetet financiare apo? Po sigurisht një pjesë ka të bëjë me mjetet financiare, se ka të bëjë me bombardimin dhe me asetet që ti ke. Do të thotë me njerëz që mund të shohësh që trokasin derë, që të regjistrojnë votues, që të jenë ata që nxjerrin njerëz për votime ditët përpara kur ka filluar të lejohet votimi, kështu që asetet që kanë fushat sigurisht që bën një diferencë. Unë besoj që kanë qenë shumë të spikatura ato që quhen dallime klasore. Dhe këtu bi dakord, ne kemi pas realisht betejë ideologjike klasash. Po ajo që e bën betejën të vërtetë, përse e ka ndarë Amerikën kështu? Ajo, ja ta shpjegoj. Ajo që e bën betejën të vërtetë është fakti që njerëzit besojnë, në Amerikë njerëzit besojnë që sistemi funksionon. Kjo do të thotë që besojnë që njëri ose tjetri, nëse do të zgjidh, realisht do bëj ato reduktime ose ato premtime financiare. Kështu që
në këtë garë, kemi parë për shumë që s'ka spikatur, kemi pas garë tjerë ku ka spikatur dhe në një kandidat i tretë, për shumë Ros Peroti ka qenë diçka. Vetëm Ros Peroti është shembull. Jo, Ralf Gjoni është një shembull tipik ku për pak vota Peroti ishte njeriu që ktheu. Ku për pak vota dëmtoi fushatën në Florida ku mund të kishte fituar Al Gore. Kështu që duke qenë se kontrasti ideologjik ka qenë kaq i madh, ka zhdukur çdo hapësirë tjetër. Pra ne kemi një dakordsi të dyve, fjala vjen për taksën progresive, atë që ne në Shqipëri quajmë taks marksiste. Të dy kandidatët janë dakord. Ajo që s'bien dakord në specifikat se cilës shtres do t'i ulen ose do t'i rriten ose do t'i jepen rimbursimet nga taksat. Ne kemi pasur Amerika ka taks progresive, se është totalisht format totalisht tjetër. Totalisht format tjetër. Do hyjmë në diskutime, nuk është taksa progresive, para sepse ka në Amerikë është taks progresive. Jo, sepse ka dy lloje taksimesh. Si njëri që ka paguar 6 vjet taksa në Amerikë, nuk po ka rëndësi se ka paguar taks progresive. Edhe personale për të qenë ti kriterit vërtetës, po. Jo, s'jam kriterit vërtetës, po në dallim nga një që është nga jashtë, dikush që ka paguar taks progresive në Amerikë, besoj që ka legjitimitet. Gjithsesi sa shikoj unë nga jashtë, sepse unë do të filloj të tregoj për përvojën time personale, por problemi nuk është ky. Se kuptoj pse personalizon këtë, po ai që po them është. Ti po thua që kanë paguar 6 vjet taksat, prandaj ti e personalizove. Mund të pyesim dhe Zaloshnjën, por kjo është një vërtet që në Amerikë taksa është progresive. Po ka absolutisht dy filozofi taksash që ekzistojnë paralel në Amerikë dhe janë komplementare me njëra tjetrën. Ti don ti referohesh njërës. Spari se kemi rënë mos sym tek kjo. Kthehemi tek thelbi, kthehemi tek thelbi. Kemi rënë i gratë që taksa progresive është e keqe dhe duhet të qëndrojmë deri në fund, ndërkohë që s'është kështu. Le të mbetemi mos merrem se çfarë do të thotë? Që kanë bërë debatin për taksat kanë pas audiencë më tulët të 2 muajve. Çfarë do të thotë? Më mirë mos hapim. Do të thotë që duke qenë se dallimet klasore janë kaq të mëdha, atëherë dhe shoqëria është ndarë. Dhe në fazën ku kemi hyrë tani... është ndarë me brisk, me bisturisë. Sigurisht. Sepse në fazën ku kemi hyrë tani, politikat po bën sidomos për shtetet që janë shtetet që ndajnë këtë garë. Kështu që tani nuk flitet më për Kaliforninë dhe për New Yorkun. Unë mendoj që Ohio ndan këtë garë, Michigani është një nga shtetet që ndan, Pennsylvania është një shtet tjetër, Florida është një shtet tjetër, dhe le të themi janë një grush 4-5 shtetet që bëhet diferencë. Mund të ndodhë që Romni të ketë votën popullore dhe Obama kolegjet? Është shumë e mundshme. Po kjo s'do thotë asgjë, sepse jo, s'do thotë. Për shembull, ajo që ose ana sjellta janë kaq barazitë ajo që ndodh dhe kështu ashtu. S'dihet kush i bën sipër. Një tragjedi nëse ndodh ajo. Pse? Po sepse fakti që janë kaq të ndarë dhe ajo që po thoshte Erioni është eksaktësisht ky polarizim. Ekziston, duket në media, duket në debatet që bëjnë, është Amerika e të pasurve dhe Amerika e të varfërve. Nëse vota popullore Amerika të pasurve me të varfërve. Perceptimi, ose temi partizan lëku. Janë ndarë klasat. Në qoftë se vota popullore i shkon Romneyt dhe fiton Obama, do ketë akoma më shumë agresivitet në Washington. Po. Pra, do blokojt situata politike, mos harrojmë se në 2013 Obama, presidentin e ardhshëm e pret... Por votën për Kongresin, se janë dy gjëra të ndryshme. Jo, por janë totalisht të ndërlidhura. Në qoftë se presidenti i ardhshëm i Shtetit Bashkuara nuk konsiderohet si presidenti legjitim, siç ndodhi me Bushin, do me thënë, natyrisht që ishte legjitim, po ke një farë, populli kishte një farë kryengritje ose një farë hidhërimi. Në këtë rast, ku polarizimi ekziston që tani, dhe ku të themi Obama ka qenë goxha i bllokuar në reformat që ka dashur nga republikanët, në qoftë se ndodh që vota popullore i shkon një republikani dhe ai përsëri zgjidhet president, do ketë bllokim akoma më të madh, dhe kjo do jetë, mendoj unë, problemi kryesor që është problem dhe për ne, sepse nëse në 2013 nuk kalojnë... Zgjedhjet do postojmë problemin nga zgjedhjet në 4 vjeçarin e presidentit të ardhshëm kur do të. Absolutisht. Do jetë, do me thënë, në Kongres do jetë çdo gjë jo, sepse ti nuk reprezenton me vërtet amerikanët, amerikanët nuk të zgjodhin ty. Beteja. Si? Beteja politike do të jetë më e tensionuar. Por në qoftë se nuk arrihet një bipartizan konsensus, kemi problemin e... Në gjykimin tuaj, kush ka më shumë shanse, ju personalisht? Sipas me? Mendoj Barak Obama. Barak Obama. Për thjesht për çështjen e... Votat e parakoshme janë bo sondazh, është për para. Nuk është vetëm sondazh, është edhe po të shkosh këto, si quhen grupet elektorale, do me thënë... Në kolegjet elektorale. Po, harta e kolegjeve jep një avantazh... Jep avantazh Obamas. Tu i vetëmi test real, që është, janë votat e parakoshme, votimi parakoshme. Ky është real, dhe nuk është pak, është një kampion shumë i madh, është gati 20%, 18% e popullsisë. 800 milion me 755 milion, duhet jetë pak më e... Dhe arsyeja pse ka Obama lidhet me personalitetin e Romnit.
absolutisht lidhet me personalitetin dyshues të Romnit. Nëse Romni, i cili gjithashtu përfaqëson një risi nga pikpamja etnike, sepse është vjen nga një komunitet religioz i cili... Po, ai është mormonat. Është mormon. Por Romni me personalitetin e vet ka për të minuar gjithçka që ai përfaqëson si program, pavarësisht se si do ta bëj të mundur çështjen e reduktimit të taksave. Romni, vetë personaliteti i Romnit e minon situatën e të mos fituarit. Do të thonë, nëse Romni nuk do fitojë, nuk do ketë fituar jo për element programit, personale, jo e programit elektoral që prezantoi. Ralf, barazitizmi. Unë mendoj që barazimi është një shenjë e qartë e jo dështimit, po një lloj zhgënjimi që ka psuar Amerika ose ata votues që votuan në Obamën para 4 vitesh. Sa përqind kishte Obama në 2008? 53. 53. Dhe 46 në mos gaboj. Po të kemi parasysh ato Obamën frymëzues, pozitiv, me kaq shumë mbështetje, edhe brenda edhe jashtë Amerikës. Nuk është më njëjti Obama, nuk është më njëjta Amerikë dhe ka një lloj zhgënjimi jo vetëm nga ata që e votuan, por edhe brenda partisë, brenda demokratëve me presidentin e tyre. Kjo tregon pse Obama ose pse Romney është afruar kaq shumë Obamës. Ndërkohë, dje Rasmussen ka bërë një sondazh ose ka nxjerrë rezultatet e sondazhit në Ohio, që për mua është Ohio, që është kyçi i zgjedhjeve. Dhe për herë të parë, Romney del 2 pikë para Obamës. Po pra brenda marzhit gabimit. Përsëri brenda marzhit gabimit, por është hera e parë që tregohet një lloj tendence që Romney mund të ketë një lloj shanse Dhe në në Florida kishte një avantazh prej 1 pike. Ka një lloj animi drejt Romneyt. Ka votuar Obamën. Kjo tregon Blendi që nëse trendi i zhgënjimit prej papunësisë, problemeve... Dominon mos besimin ndaj Romnit. Vazhdon gjatë ditëve në vazhdim, këto 2 ditë e fundit, ose ndoshta dita e fundit do jetë vendimtare, dhe në qoftë se Romney merr Ohio'n, do jetë shenjë shumë e qartë që Romney e fiton presidencën. Pse është barazim? Një studimi një profesorit të Universitetit New Yorkut, 6 zgjedhje Ti zvotoje do të barazim? S'kishe një shansë? Si? Jo, duhet votoja për... Unë kisha 4 kandidatët, një ishte ish kongresmeni distriktit tim, nuk e zgjodha atë. Po, në 6, a i ka studiuar 6 votimet e fundit presidenciale dhe ka arritur në konkluzionin që vetëm 5% e atyre që kanë votuar në 6 votimet e fundit kanë bërë një zgjedhje racionale. 95% kanë bërë zgjedhje emocionale. Patyshim. Pra, që në qoftë se do kishin pasur informacion të plot, ata ndoshta do të kishin ndryshuar, ose në qoftë se do ndihnin si të është mundjen jo zemër. Dhe përmenda një shifër 80%. Pra, mesatarisht, në 6 votimet e fundit për president, 80% e votuesve, ndarë gjys për gjys, pothuajse, votojnë për një parti ose për një tjetër pavarësisht se kush është kandidati. 20% që është ai që lëviz nga zgjedhje në zgjedhje dhe zakonisht këto ndahen edhe këto përgjys. Kush ka më shumë shanse këtë? Tani, pse kemi ardhur ke barazimi? Arsye kryesore, unë pash detajet e Rasmussen. Si barazim pa gola është ky, çdo gjë e ngrirë. Arsyeja kryesore është sepse në para 4 vjetësh për Obamën pati një pjesëmarrje shumë të lartë të grupit 18 deri 28 vjeç. Dhe këta, si thosh, i dhanë atë kolpën që çon 53%. Tani janë kthyer ke ato trendet historike, ca të rinj me këtë, ca të rinj me atë, kuptohet Obama ka më avantazh, po te plejt ka më avantazh Romney. Pra është kthyer ke ka ndodhur vetëm në vetëm Eisenhoweri për herë të parë kur ka pasur rotacion pushteti, që ka kaluar mbi 53%. Po. Ka ndodhur me Rooseveltin në 32-shin. Rooseveltin e parë të dytin. Rooseveltin e dytë, në 32-shin. Pra, ka ndodhur vetëm 2 herë. Fillimi 1900 e cash. 1932-shin. Ky është 1932-shin. Delano apo? Pas krizës famshme të depresionit ekonomik. Pra, ka ndodhur vetëm 2 herë që ka ndodhur rotacion pushtetin me 53%. Kurse gjithë ndryrimet e tjera të pushtetit, kur ka pas ndryrim pushteti, kanë qenë me 50%. Pra, që që jemi në kupto. Jemi kthyer... Kush mendon se fiton, më thuaj?
Po më tregove kush fiton Ohio, Virginia, dhe Florida unë them se kush fiton zgjedhjet. Blendi, duhet kalojmë tek intervista po. Edhe një pikë interesante që mendoj që vlen për tu përmendur është që Obama ndërsa fitoi votën e trinjve para 4 vitesh, këtë radhë ai rrezikon në mënyrë të jashtëzakonshme sepse ka një zhgënjim dhe të rinjt janë shtresa më pak e mundshme që mund të shkojë të votojë. Pra, rritja e apatisë së zhgënjimit tek të rinjt mund të rrezikojë seriozisht Obama këtë radhë. Që është një problem. Fakt, jemi gati për të kaluar në spotet dyta publicitare në votimin ton në faqen e opinionit në Facebook ka dominuar Obama. Në pjesën e tretë ju do ndiqni një intervistë me ambasadorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, zotin Aleksandr Arvizu, ku flet për zgjedhjet amerikane, një intervistë dhënë gazetares Desada Metaj, para se ta mbyll, do doja që 6 ftuarve t'ju dhuroj një kopje të librit sapo ka dalë, libri tim 100 vjet, që është një shikim ose një ekskursion në atë që quhet Shqipëria politike që prej 1912-s nga shpallja e pavarësisë, me qenë se është dita e parë e daljes, besoj që dhe deri në vitin 2012. Zoti Shehi e mori vetë. Pa më thej që ky i fundit është. Kështë. Kështu që, do t'jetë ju. Do kalojmë pra në spotet publicitare dhe në pjesën e tretë do ndiqni intervistën e ambasadorit Shtetet Bashkuara të Amerikës, zoti Aleksandr Arvizu. Spotet publicitare dhe do të shihemi, pra do të kalojmë në pjesën e tretë në intervistë dhënë në ambientet e ambasadës Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Mund të jepni shqiptarëve një përkufizim disi të shkurtër mbi mënyrën se si organizohen këto zgjedhje dhe se si zgjedhet presidenti amerikan, që sigurisht është një nga figurat më të njohura politike në të gjithë botën. First of all, thank you for this opportunity to speak a little bit about the election, which promises to be very exciting. All the polls indicate that it will be a very closely contested election for president, but also it's an opportunity to elect 33 senators and 438 members of the House of Representatives, state governors as well, and all sorts of local officials. But understandably, a lot of the focus is on the presidential race. One of the unique characteristics of the U.S. Electoral system is that the president is selected by something called the Electoral College, which I think a lot of your viewers understand. But briefly, the Electoral College is a hybrid system. It's like a mixed system because originally when the United States was founded, some members of the Congress wanted to select the president by themselves. Others thought that the president should be selected by a popular vote. And so this is a compromise. And in a way, it reflects the composition of the United States Congress, which consists of a very large House of Representatives that is key to the population of a certain state. And the United States Senate, where every state, regardless of size or population, has 2 senators. So we have a situation where California has 55 electoral votes. This means 2 senators and 53 congressional districts in California. And to take a small state like Montana, has 3 electoral votes, 2 senators, the same as California, but only 1 representative for the entire rest of the state. So the existence of the Electoral College is interesting, it's fun, it makes for a lot of math, it results in a very heavy focus or emphasis on a relatively small number of states that almost certainly will dictate the outcome of this election. And the final point I would make is that you'll see some polls that say, where they poll the entire population and say, Romney this many, Obama this many. That maybe it's interesting to note, but that really doesn't get to the Electoral College. And the Electoral College is what will determine who is the President of the United States. Një numër I madh qytetarësh amerikanë jetojnë jashtë Shteteve të Bashkuara.
përfshirë këtu dhe një numër të madh amerikanësh që jetojnë edhe në Shqipëri. Cila është procedura që ata ndjekin për të votuar për zgjedhjen e presidentit të ri? Every American citizen who resides overseas has the right to vote via what we call an absentee ballot. In my case, for example, I last resided in the state of Virginia, and that's where I voted. And that is where I have voted absentee. So each American citizen has to establish a residency, and often that helps determine how they're able to register. Each state has, or each, not even just state, but each location has a slightly different format for registering to vote. But in my case, I last voted in Arlington County in Virginia. That's where I applied for my ballot, and so every American, including military service people, do have the right to vote. I would add that increasingly in the United States, people are allowed to vote early. It used to be many years ago that the only early votes were the absentee ones for people living outside or who were traveling abroad at the time. More and more states are introducing what they call early voting. Oregon is one of the leaders in this category, but there are others too. And it's interesting because some analysts say that early voting can actually affect the outcome of the election. As President Obama did 2 days ago. That is correct. Po përsa I përket trupit diplomatik amerikan dhe qytetarëve amerikanë që jetojnë në Shqipëri, pra për shqiptarët cilët janë të pajisur me pasaportë amerikane, cila do të jetë procedura e votimit të tyre për president? Well, hopefully they've already registered or applied for an absentee ballot, because again, each state is a little bit different. But in the case of Virginia, the ballots, the absentee ballots, have to be received at the county recorder or the county clerk no later than 7 p.m. on election day. So as long as the ballots get in by that time, they will be counted. Again, each state is a little bit different, but hopefully by now everyone has received a ballot. There are special procedures. In some cases, someone has to be a witness to, you're actually voting. You're not supposed to show anyone how you vote, but somebody has to see you actually mark the ballot, sign the form, and it's sent in. Shqiptarët janë njerëz që janë shumë të lidhur me politikën dhe normalisht një pjesë e mirë e zyrtarëve të lartë shtetit shqiptar zakonisht I përkasin partisë që ka fituar zgjedhjet. Ndodh kjo edhe me zyrtarët e lartë amerikanë, për shembull në rastin tuaj, do të thotë që ju do të votoni për Partinë Demokratike Amerikane? Actually, it's completely the opposite in the United States, in that as individual citizens, we of course have our preferences, and I hope that other foreign service officers, other people who work in the government, all carry out their right to vote. But because we are civil servants, in my case, I'm a career foreign service officer, although I am, as ambassador to Albania, on a presidential appointment. We serve irrespective of the administration. I joined the Foreign Service in 1981, and so I have served under Presidents Reagan, Bush, Clinton, George W. Bush, as well as Obama. So, and there's quite a range of political views and philosophies, but the important thing is when I took the oath of office as a young Foreign Service officer, I swore to uphold the Constitution of the United States and to serve the interests of the American people. And so whoever is the president in office, that is the person that I report to and whom I serve as a Foreign Service officer.
But as there is one caveat. Even though I'm still technically a member of the Career Foreign Service, I am on a presidential appointment, and so I clearly serve at the pleasure of President Obama. Në një vend me demokraci të re si Shqipëria, problemet më të mëdha në politikë vjen re gjatë periudhës së zgjedhjeve dhe sidomos procesit pas zgjedhor pra numërimit të votave dhe shpalljes rezultatit, ku ju keni qenë vetë prezent në rastin e votimit për kryetarin e ri të Bashkisë Tiranës. E njëjta gjë u vure edhe në zgjedhjet amerikane 2004-s, ku pati probleme për rizgjedhjen e George Bushit si president i Shteteve të Bashkuara. Ka ndryshuar kjo diçka në filozofinë dhe në mënyrën e zhvillimit të zgjedhjeve në Amerikë? Well, as you point out, very close votes, whether you're talking about Broward County, Florida in 2000 or the municipality of Tirana in 2011, they're going to be contested. It's a very complex procedure where the courts become involved. And ultimately, I think the more successful resolutions are those where the rules are established and understood and observed as much as possible. But even when that is the case, sometimes there will still be a contested outcome, and then it has to go through the judicial process. And again, the degree to which the outcome is accepted by the people is a direct reflection in the citizens' confidence in the integrity of the judicial system. In the United States, because of the very close and hotly contested contest in 2000, especially in the state of Florida, where it was just a few hundred votes which determined the outcome of that election, there have been various efforts to promote more transparency, if you will, make more clear and precise the rules for counting ballots, the whole hanging chads dispute. I think a corollary of that also is more attention paid to voter registration and the rules for registering voters in all the states. But even so, we're talking about, in the United States at least, a decentralized system. There is no one national system. You have 50 states, plus the District of Columbia, all with slightly different rules and regulations for registering voters, for counting them. So even though there have been some efforts to try to learn from maybe some mistakes, or not even mistakes, but uncertainties about the past, you're always going to have a human element in there. And a close election is a close election. It's going to be contested. Politikanët shqiptarë, si gjithë shqiptarët në fakt në përgjithësi, janë shumë të lidhur me zhvillimet në Amerikë dhe sigurisht që ndjekim nga afër të zgjedhjet. Madje shumë shqiptarë besojnë se edhe ndryshimi i presidentit amerikan, pra ndryshimi i partisë që do të drejtojë Amerikën, do të ketë ndryshime në mënyrën se si Amerika e mbështet Shqipërinë në të gjithë zhvillimet e saj. A është ky një pohim i vërtet? I don't expect there would be any change at all if the president were re-elected, or if Governor Romney were to be elected here in Albania. I feel pretty safe in saying that it's highly unlikely that there would be any change at all. Historically, we've seen relatively little change when it comes to foreign policy issues. This is not to say that there's no difference between the two. If you look at the debates, the presidential debates, the vice presidential debate, clearly the two candidates have tried to outline how they would put more emphasis on certain types of issues. And that's good. The American voters want to understand why they should vote for this candidate or that candidate. But because historically
American foreign policy really has depended to a great extent on a certain bipartisan consensus, more so than on certain hot-button domestic issues. I expect that the basic thrust of American policy, foreign policy, will remain this. If not identical, it will be fairly consistent. There should not be dramatic change, and certainly with respect to the Balkans and Albania specifically, I would expect that there would be more continuity than non-continuity. Dhe një pyetje të fundit për vizitën e sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton, e cila sigurisht që do të pritet me shumë entuziazëm nga shqiptarët kudo, qoftë në Kosovë apo në Shqipëri, por sigurisht që do të ketë takime edhe me politikanët shqiptarë, ata kryesorët që drejtojnë në vendin, por edhe ata që janë opozit. Cili është mesazhi që sipas jush do t'i bëj më mirë politikës shqiptare dhe do të ndikojë pozitivisht në zhvillimet e mëtejshme? Well, as you indicated, we're very excited that Secretary Clinton will be visiting here next week. This week, actually, I should say. It's coming up. Time's going by very quickly. As the announcement of her visit made very clear, she is coming to express warm wishes to all Albanians on the occasion of the 100th anniversary of their declaration of independence. I think this is a tremendous opportunity to highlight, to really showcase how much America cares about Albania and how we are Albania's best friend anywhere. And she will make that very clear when she comes. As the press release indicated, she will also come to express strong solidarity with Albania as a NATO ally country. She will also use the occasion of her visit to try to impress upon the Albanian political actors as well as the Albanian citizens the importance of political cooperation among the parties, among the various entities, as well as push for continued and accelerated progress in the area of rule of law and reform. Thank you very much.